Përshëndetje nxënës të dashur. Sot së bashku me ju do të jem unë mësuesja Miranda Lushaj, ku në lëndën e matematikës do të mësojmë njësinë mësimore e vlerësojmë të kuptuarit. Ju lutem që secili nga ju t'i hapni librat në faqen 28. Duke kombinuar numrat 30, 25 dhe 55, krijojmë barazi të ndryshme. Numrat do t'i mbledhim ose zbresim dhe zgjidhjet e tyre do të qëndrojnë brenda këtyre numrave të dhënë. Pra, veprimet do të kryhen me dy numrat të dhënë, pastaj do të fitohet ai që ka mbetur pa u përdorur. Le ta shohim pra. 30 plus 25 është i barabart me numrin 55. Cilat kombinime tjera mund t'i bëjmë? Mund të bëjmë 25 plus 30 është i barabart me 55. Pastaj, 55 minus 30 që është e barabart me 25, dhe në fund fare 55 minus 25 që është e barabart me vlerën 30. Le t'i përcaktojmë peshat së bashku. Në peshorën e parë, shohim që kemi të përcaktuar peshën e dërhemëve. Pra në anën e djathtë kemi 3 kg. Shohim që peshorja është e barabart në të dy anët. Pra me që në anën e djathtë kemi 3 kg, atëherë edhe në anën e majtë kemi 3 kg. Pra 3 kg që ka dhurata, plus 3 kg nga dërhemët, gjithsejt kemi 6 kg. Le të analizojmë edhe peshorën e dytë. Në peshorën e dytë, po shohim që kemi një dërhem me vlerë 5 kg dhe 2 me nga 2 kg, që gjithsejt bëjnë 9 kg. Me që peshorja është e barabartë, nga ana e majtë kemi 9 kg plus të vendosim vlerën e dërhemit më të madh që është 5 kg, plus 4, 9 plus 5 plus 4 është e barabart me vlerën 18. Le të shohim edhe figurën e fundit. Në figurën e fundit kemi dhuratën dhe nga ana djathtë kemi 2 dërhemen nga 5 kg. Me që ato kanë vlerën 10, edhe dhurata ka vlerën 10. 10 kg plus 10 kg është e barabart gjithsejt me 20 kg. Të gjejmë bledhorin e panjohur. 47 plus x parazi me 93. Numërin 47 do ta bëjmë 10 shtëpiot. Pra, për ta bërë 10 shtëpiot, na nevojitet që numërin 47 t'ja shtojmë edhe 3. Pra, me këtë rast, kemi formuar numërin 50. Ndërsa, që ta arrim të 10 shën 90, ne duhet që numërin 50 t'ja shtojmë edhe 40. Dhe deri më tani, kemi arritur numërin 90. Dhe për të arritur vlerën 93, ne duhet që t'i shtojmë edhe 3. Dhe me këtë rast, mbledhim. 3 plus 40 plus 3 është e barabart me numërin 46. Dhe themi se 47 plus 46 është e barabart me 93. 18 plus x barazi me 55. Do vazhdojmë në të njëjtën mënyrë. Që të krijojmë 10 shtëpiot nga numri 18, ne duhet që t'i shtojmë edhe 2. Mirë po që ta arrim vlerën 50, ne duhet që t'i shtojmë edhe 30. Pastaj duhet t'i shtojmë edhe 5 dhe më këtë rast kemi fituar 37. Me që kemi mbledhur numërin 2 plus 30 plus 5 është e barabart me 37. Dhe 37 plus 18 është e barabart me 55. Nëse një numër e rritim për numërin 35, fitojmë numërin 95. Cili është ai numër? X plus 35 është e barabart me 95. Çfarë kemi thënë? X-in duhet ta lëmë nga ana e majtë, ndërsa të njëjtat i vendosim nga ana e djathtë. Kënd të kemi të njëjtur, kemi numrin 95. Mirë po, kur numri ndron anën, atëherë ndron edhe shenjën. Nëse nga ana e majtë është plus, nga ana e djathtë do të zbritet dhe është minus. 95 minus 35 është e barabart me vlerën 60. Le të bëjmë provën. 60 plus 25 është e barabart me 95. Të gjejmë zbritësin e panjohur. Kemi numërin 95 minus x barazi me 26. Për të krijuar 10 shtëpiot nga numërin 95, duhet të largojmë 5. Pra arritëm numërin 90. Për të arritur 103 që është numri 30, ne nga numërin 90 duhet të largojmë edhe 60. Pra, deri më tani, kemi arritur vlerën 30. Dhe për të arritur vlerën 26,
Një nga numër 30, heqim edhe 4. Dhe me këtë rast të mlidhim, 5 plus 60 plus 4 është të barabart me vlerën 69, sepse 95 minus 69 është të barabart me 26. Dëtyrën tjetër ju mbetet që ta plotësoni në mënyrë të pavarur. Të njësojmë shumën, 24 plus 57 plus 16. Të kjo dëtyrë do të shoqërojmë ose mlidhim numrat që formojnë 10 të plota. Pra, brenda klapave, mblidhim numrat 24 plus 16 dhe jashta klapave vendosim numrin 57. Dhe tani mblidhim 24 plus 16 bën 40. 40 plus 57 dhe na japin shumën 97. Në të njëjtën formë vazhdojmë edhe me detyrën e radhës. 3 plus 29 plus 57. Brenda klapa vendosim dy numrat e cilet krijojnë 10 të plot dhe jashta klapa vendosim numrin tjetër që është numri 29. 57 plus 3 bëjnë 60 plus 29 na japin shumën 89. Nga numri 77 zbresim ndryshimin e numrave 67 dhe 34. Pra, së pari shënojmë numrin 77. Brenda klapave i vendosim dy numrat të cilet do i zbresim që janë numri 67 minus 34. Pra 77, 67 minus 34 bën 33 dhe 77 minus 33 na japin vlerën 44. Plotësojmë vizat me numrat në mënyrë që të fitojmë barazitë të sakta. Kemi 57 cm për t'i kthyer në decimetra dhe centimetra. 57 cm që do të ndajmë në decimetra dhe centimetra, duke ditur që 1 decimetër ka 10 cm, atëherë në shojmë që numri 57 ka 5 decimetra, sepse 5 decimetra jepin 50 cm. Pra, me që përdorëm 50 cm, kthejmë ato në decimetra dhe na kanë mbetur edhe 7 cm. Kemi 7 decimetra dhe 7 cm, që t'i kthejmë ato gjithsejt në centimetër. Ne dim që 7 decimetra na japin 70 cm. 70 plus 7 cm na japin vlerën 77. Për detyrë shtëpie, puno detyrën numër 6, faqe 28. Nëzënës të dashur, kjo ishte gjitha sa i përket kësaj njësie mësimore. Miru pafshim dhe miru takofshim për sëri bashkë.